Me një ceremonit veçantë u prit në aeroportin në Rina si të ekipi olimpik shqiptar që bëri historinë në Paris me dy medalje bronzi. Kryebashkiaku i Tiranës Erjon Veliaj tha se cicmicet politike janë pa vlerë, pasi ky është suksesi i Shqipërisë. Mbetet problematike situata e zjarreve në vend ku 24 orë të fundit janë raportuar 11 vatra aktive nga veriu në jug. Vënia e tyre nën kontroll po vështirësohet nga terreni dhe era që favorizon flakët. Nuk ka rrezik për zonat e banuara. Kulla e Sahatit në Tiranë është një nga vendet më të vizituara nga turistët e huaj. Objekti ikoni i kryeqytetit nuk është asnjëherë bosh, pasi aty gjen vizitor nga vende të ndryshme të botës, të cilët ngjitin 90 shkallë për të parë një tjetër anë të Tiranës. Euro zbriti për herë të parë këtë të hënë 900 lek në kursin zyrtar të Bankës së Shqipërisë. Rënja që nisi prej muajit maj, sipas ekspertëve, shpjegohet me fluksin e lartë të turistëve dhe investimet e huaja në blerjen e pasurive të patundshme. Vrasja e një 42 vjeçarin Pogradec e raportuar fillimisht si aksidentale, u arrit të zbardhej fal kamerave të sigurisë. Familjarët e viktimës thonë se dyshuan që në fillim për rrethanat. Nisin verifikimet edhe për veprimet e policisë. Për parimi pandalshimi i Ukrainasve deri 30 kilometra brenda territorit rus, ka sjellë reagimin e parë zyrtar të Vladimir Putin. Presidenti rus u zotua se do t'i nxjerr jashtë kufirit trupat ukrainase, duke akuzuar Kievin se po synon destabilizimin politik të Rusisë. Zonja dhe zotrimi mbrëma, mirë se erdhët këtu në televizionin Klan. Në këto momente ne po nisim edicionin e lajmeve të orës 19:30 minuta. Me një ceremoni të veçantë është pritur në aeroportin e Rinasit ekipi ynë olimpik, i cili fitoi dy medalje duke shkruar edhe historinë në Olimpiadën e Parisit. Kryebashkiaku i Tiranës Erjon Veliaj tha se cicmicet politike janë pa vlerë, pasi ky është një sukses i Shqipërisë. Për ekipin olimpik shqiptar që mori pjesë në Olimpiadën e Parisit, ishte shtruar tapeti i kuq në Rinas. Këto lojra u futën në historinë e sportit shqiptar nga Muncit Shermen Valiev dhe Islam Dudajev, të cilët morën medalje bronzi, të parat për vendin tonë. Ekipi olimpik u prit nga kryetari i Bashkisë së Tiranës Erjon Veliaj, përfaqësues të Ministrisë së Sporteve dhe ambasadorja franceze në Tiranë. Rëndësi ka që ngritën flamurin e dur, dhe kjo është më rëndësishme. Jam dy fish i gëzuar, s'pari se sportistët tanë të Sport Klub Tiranës sollën dy medalje të parat për klubin, po mbi të gjitha jam si shqiptar shumë i lumtur që janë dy medaljet e para për Shqipërinë. E për gjitha këto arsye, çdo cicmic i vogël i politikës, çdo cicmic i vogël i debateve të kafeneve është pa vlerë kur ne shikojmë flamurin tonë që është ngritur lart. Medaljet ishin një objektiv konkret në mundje. Federata jon kishte një synim të qartë, tre medalje, jemi me dy. Është fantastike, emocioni i Parisit është i veçantë, sepse është një pritje gjatë dhe shpresoj që ky rrugëtim mos ndaloj këtu. Faleminderit Albania in my zemra. Faleminderit Shqipëri, Albania. Faleminderit Shqipëria. Jam i lumtur që mora medalje në lojrat olimpike. Herës tjetër uroj të marrim të ardhmë. Tani planet janë për lojrat të ardhshme që do të mbahen në Los Angeles pas 4 vitesh. Këto medalje flasin vetë dhe do të jenë një gur kilometrik për sportin shqiptar, për të vazhduar që sot, për të menduar për Los Angeles 2028 dhe për Brisbane të 2032. Ekipi shqiptar mori pjesë në Paris 2024 me 8 sportistë në 4 disiplina. Mirë është momentit të flasim për situatën e zjarëve në vendin tonë, që është një situatë mjaft problematike. Pasi në 24 orët e fundit janë raportuar 47 vatra, nga të cilat 11 janë aktive nga veriu në jug të vendit. 47 vatra zjarri u identifikuan në 24 orët e fundit nga veriu në jug të vendit. Ministria e Mbrojtjes raporton se është bërë mundur izolimi i plot ose shuarja për 36 prej tyre, ndërsa 11 vatra vijojnë të mbeten aktive. E tillë është ajo në parkun kombëtar të Prespës në Malin e That, ku zjarri vazhdon të jetë aktiv për shkak të terrenit të vështirë.
Në Tropoj janë aktive dy vatra zjarri në zonat pyjore të fshatit Raj dhe Gegu Sensi dhe në fshatin Qeren, ku flakët janë pranë parkut kombëtar të Alpeve. Edhe këtu terreni thepisur vështirëson ndërhyrjen, ndërsa në Bulqiz mbetet aktiv zjarri në fshatin Tërnov, edhe në fshatin Selix të Matit mbeten aktive dy vatra që po ndihmohen nga era e fortë. Ndërsa në jug vatrat më problematike janë ato në Malin e Pusit, në Dropull dhe një tjetër në fshatin Kostar të Finiqit. Ministria e Mbrojtjes thekson se për momentin nuk ka rrezik për banesat dhe forcat zjarfikse po bëjnë të gjitha përpjekjet për mbajtjen e flakëve në kontroll. Edhe Greqia po përballet me një problematikë të mjaft serioze të zjarreve. Autoritetet e cilësojnë në situatën të dalë jashtë kontrollit në Athinë pasi zjarret po vëshojnë drejt zonave të banimit. Një zjarr i madh i shpërthyer pas ditën e të dielës në veri lindje të Athinës po përparon me ritme të jashtëzakonshme. Shefi i Federatës së Zjarfikësve, Nikos Lavranos, e cilësoi situatën si shqetësuese pasi flakët e zjarrit të favorizuar nga era tashmë kanë dalë jashtë kontrollit duke u drejtuar banesave dhe duke djegur shtëpi, biznese e shkolla. Rrezja e zjarrit llogaritet prej më shumë se 30 kilometra. Mbi 702 zjarfikës, mbështetur nga vullnetar, 17 avion dhe 15 helikopter zjarfikës nuk kanë mundur ta vënë atë ende në kontroll. Dy atomjet e zjarfikës janë ndjekur ndërsa është plagosur një punonjës, ndërsa 65 persona janë shtruar në spital për shkak të problemit me asfiksimin. Ndërkohë nga mekanizmi europian i mbrojtjes civile janë angazhuar për shuarjen e zjarrit edhe forca nga Franca, Italia dhe Çekia. Autoritetet greke po evakuojnë banorët e zonave pranë vatrave, fshatin Gramatiko, qytetin antik Maraton dhe atë bregdetare Nea Makri. Greqia është në alarm të kuq deri të njëjtën nga rreziku i lartë i zjarreve në gjithë vendin, teksa i nxehti është në një nivel tepër të lartë deri në 40 gradë Celsius. Vetëm këtë sezon janë numëruar mbi 2000 vatrat në të gjithë vendin. Mirë kthehemi në vend dhe do të flasim për kullën e Sahatit që mbetet një objekt ikonik i kryeqytetit ton. Pikërisht ky objekt vizitohet mjaft nga turistët huaj. Jemi në kullën e Sahatit, e cila është 35 metër e lartë dhe deri në vitin 1970 kjo ka qenë godina identitare dhe në fakt më e larta në kryeqytet. Megjithatë, edhe pse shumë ka ndryshuar, përsëri ky monument kulturi i kategorisë së parë është më interesanti dhe tërheq gjithmonë vëmendjen e vizitorëve të huaj. Për të shkuar në pikën më të lartë, duhet të ngjisësh 90 shkallët në formë spirale për të parë zemrën e qytetit. Në çdo orë të ditës, këtu vëren turistë, të cilët zgjedhin pikërisht nga kjo godinë të shikojnë Tiranën nga lart. Të huajt kryesojnë në raport me vizitorët vendas, cili do turist që vizitojnë kryeqytetin, e ka në listën e vendeve që duhet të shohë me patjetër. Jam nga Bielorusia, është hera e parë që vizitoj Tiranën. Jam shumë i tërhequr pas godinave të vjetra me histori, dhe është kjo pjesa që më intereson të vizitoj këtu, dhe që po e shijoj. Jam nga Italia. Më ka intriguar Tirana me zhvillimin e saj dhe sigurisht jam interesuar të kuptoj përmes historisë. Jam nga Gjermania, kam dëgjuar që kulla e Sahatit është simboli i qytetit të Tiranës dhe doja patjetër ta vizitoja, dhe më pëlqen. Jemi nga Struga, edhe jemi këtu për weekend, na pëlqen shumë. Tirana shumë e bukur. Shumë vizitore shohin nëpërmjet të televizionit, po neve patëm mundësi që të vim këtu, edhe na pëlqen shumë. Drejtoresha e turizmit Ketrina Jarazi pranë Bashkisë së Tiranës thotë se turistët janë kryesisht nga Europa, megjithëse harta është zgjeruar edhe në kontinente të tjera. Kemi edhe turist nga Amerika Qendrore, Amerika Latine, Australia kanë qenë goxha të shumt edhe Azia. Ky shtat mujor ka patur një rritje pozitive të konsiderueshme me shtat mujorin e vitit të kaluar. Kemi një rritje me 166% vizitor më shumë te kulla e Sahatit sesa vitin që kaloi. Kulla e Sahatit është ndërtuar gjatë shekullit të 19 nga Haxhi Etembeu krahas xhamisë së Etembeut, ndërsa referencat historike thonë se edhe vetë qytetarët e Tiranës kanë kontribuar në ndërtimin e kullës së Sahatit, e cila sot mbetet një dëshmi e periudhave historike nëpër të cilën ka kaluar qyteti. Por vendin tonë nuk e vizitojnë vetëm europianët, kështu kryeministri Edi Rama ka bërë publike një histori shumë interesante të një familje nga Afrika e Jugut që zgjodhi Shqipërinë për të kaluar pushimet.
Shkrimet në mediat ndërkombëtare për turizmin që të ofron Shqipëria i kanë dhënë efekte deri në Afrikën e Jugut. Kryeministri ka postuar në faqen e tij të Facebookut tregimin e kësaj familje nga jugu i largët i Afrikës, që kishte dëgjuar për vendin tonë dhe që vendosi ta njihte nga afër. Dhe jo për një fundjavë apo një javë, por për plot 16 ditë, ata i kanë rënë Shqipërisë nga veriu në jug. We've heard of the country, but kemi dëgjuar për vendin tuaj, por nuk e njihnim shumë mirë. Historia e tij na duket mjaft interesante dhe vendosëm që ishte një ide e mirë ta eksploronim si turist në të gjitha format e tij. E nisëm nga Lëpusha, më pas shkuam në Vermosh, Theth, Berat, Kruj, Gjirokastër. Pam Rivierën, lumin e Vjosës, kaluam më pas në Përmet, Erse, Korçë, ndërsa tani jemi në Pogradec. Ajo që ju pëlqen janë ushqimi, por dhe natyra që në pak kilometra mund të lëvizësh nga Alpet në Bregdet. It's nice to see the different areas and Na pëlqejnë zonat e ndryshme dhe biodiversiteti i vendit. Bëm një listë të vendeve që donim të shkonim, sepse menduam që duke qenë një vend i vogël, mund ta shikonim të gjithë, ndaj nuk donim të linim asgjë pa parë. Na pëlqeu shumë ushqimi. Byreku është i preferuari im. Në veri na pëlqeu flija. My family is more they like the beach and Familjes sime i pëlqen më shumë deti dhe plazhi, kurse unë personalisht preferoj më shumë malin. Kolonja për mua është në krye të listës sepse më pëlqejnë shumë malet. Mikpritja shqiptare është padyshim pika ku bien të gjithë turistët dhe huaj dakord, që rallë gjen në shtete të tjera. Ndalemi në Shkodër, ku vizitat në muzeun historik të këtij qyteti tregojnë interesimin e lartë të tuajve për kulturën dhe historinë atje. Muzeu historik i vendosur në banesën e Patriotit ose Kuka në Shkodër është një prej destinacioneve kryesore të turistëve vendas dhe tuaj të cilët duan të njihen me historinë, traditën dhe kulturën e një qyteti të lashtë verior. We're from Belgium. Jam nga Belgjika. Ky muzeu është me të vërtetë shumë i këndshëm. Dhomat sipër janë ruajtur shumë mirë. We are from France. Jemi nga Franca, është këndshëm të vizitosh një vend të tillë, sepse në këtë mënyrë u njohë me historinë e artit dhe kostumet tipike të zonës. I'm from Italy. Jam nga Italia, është shumë bukur. Do të vizitojmë muzeun Marubi dhe do të shkojmë në Kalane Rozafës. The Netherlands. Jemi nga Holanda, mendoj se Shqipëria në përgjithësi, por Shkodra në veçanti, është e pasur me histori, ka plot gjëra për të eksploruar. Më pëlqen piktura e madhe, ju sjellni një histori të këndshme në të. Godina e Muzeut Historik të Shkodrës daton që prej shekullit të 19 me koleksionet e hershme të etërve franciskan dhe jezuit, të cilët ruanin gjetje të epokave të ndryshme. Në këtë shtëpi muze gjenden shumë objekte të cilat vijnë pothuajse nga të gjitha zonat gjeoetnografike të qytetit të Shkodrës, si duke gjeni malësia e madhe Zadrima e Kraja. Në Muzeun Historik ose Kuka të Shkodrës janë mbi 100 vepra arti ku shfaqen disa prej piktorëve më të njohur shkodran, si Koli Dromeno, Simon Rota e Kel Kodheli. Ndërkohë në mediat franceze vijon vëmendja, vijon fokusi tek Shqipëria turistike. Ndryshe nga mediat e tjera ndërkombëtare që Shqipërinë e kanë patur në fokus me tërë bukuritë e saj, revista franceze Envol i kushton një artikull për liqenet e ralla. E nis me liqenin e Shkodrës më i madhe në Ballkane, që është shtëpia e mira specieve dhe 270 lloje shpendëve. I rrethuar nga malet e bën një vend unik për t'u vizituar. Kalon te liqeni i Orit në Pogradec, si pjesë e trashëgimisë së UNESCO-s, këtë liqen e veçon për ujërat e tij të pastra që të dhurojnë një pamje të jashtëzakonshme, ideal për zhytje në ujore. Konsiderohet si më i vjetri në Ballkan dhe ky është një arsye pse duhet zbuluar bashkë me fshatrat për rreth tij. Një prej tyre lini, i pasur me shumë histori dhe mozaik prehistorik. Liqeni Prespos më pak i njohur se dy të tjerët për këtë revistë, por absolutisht një vend që nuk duhet të humbur pa u parë. E quan tempull të shenjtë dhe qetësisë të natyrës së egër që ka. Më pas ndalet të liqeni i Komanit dhe e krahason me fjordet norvegjese për peisazhin spektakolar. I rrethuar nga malet, përreth revista franceze Envol e konsideron një vend ëndër për fotografët nga bota. I fundit liqeni i Ulzës, i cili ka brigjet perfekte për camping dhe një vend i rëndësishëm për të peshkuar, padyshim që natyra e bukur e bën ideale për ta parë. Jemi tek ekonomia, me njerë do të flasim për euro, në cila për herë të parë këtë të hënë, ka zbritur në 100 lek në kursin zyrtar të Bankës Shqipërisë. Rënja ka nisur në fakt prej muajit maj dhe ekspertët këtë e shpegojnë me ardhjet, me prurjet e shumta nga turistët si dhe investimet e të huajve për blerjen e shtëpive këtu.
Për herë të parë, kursi zyrtar i Bankës së Shqipërisë pa monedhën europiane euro nën kufirin e 100 lekëve. Edhe pse në tregun e lirë valutor kishte disa muaj që ky kufi ishte thyer, tashmë rënja e monedhës së Përbashkët Evropiane është konfirmuar edhe zyrtarisht. Në përditësimin e fundit euro këmbehet me 99.95 lekë, duke vendosur një minimum të ri historik. Prej vitit 2020, kursi i këmbimit euro-lek ka rënë pothuajse me 20%. Rënja e fortë e euros nisi që në muajin maj, por disa ndërhyrje të Bankës së Shqipërisë bën që kursi i këmbimit të stabilizojë. Në një dalje publike pak ditë më parë, guvernatori Gent Seiko tha se situata ishte e qëndrueshme dhe se po mbahej nën vëzhgim nga Banka Qendrore. Ekspertët thonë se rënja e euros është ndikuar nga fluksi i lartë i turistëve të huaj në kulmin e sezonit turistik që po sjellin valutë në vend dhe nga investimet e huaja, sidomos në ndërtim dhe blerje pasurisht patundshme. Rënja e euros ka edhe efektet e saj negative tek eksportuesit dhe fasonerit. Të fillimjavë leku u forcua edhe ndaj monedhave të tjera tuaja. Dollari amerikan këmbehet me 91.47 lek, ndërsa paundi britanik ka zbritur në 116.66 lek. Flasim për karburantet, pasi çlimet e tyre kanë pësuar një tjetër rënje këtë fundjavë, duke bërë që nafta të tregtohet 980 lek për litër. Ekspertët e lidhin këtë me zhvlerësimin e euros dhe dollarit. Tabelat e çmimeve të karburanteve shënuan një tjetër ulje këtë fundjavë nga një vëzhgim i bërë këtë të hënë në disa prej pikave të shitjes me pakisë të Tiranës. Vërejt se nafta tregtohet me 175 deri në 179 lek për litër. Vetëm në një javë nafta humbi rreth 5 lek për litër. Një rënje të çmimit ka pësuar edhe benzina dhe gazi i lëngshëm për automjete. Tendenca rënëse e çmimeve nisi që në fund të vitit kaluar, ndërsa në maj të këtij viti pati një tjetër rënje. Sipas ekspertëve, kjo rënje është ndikuar më së shumti nga zhvlerësimi i euros dhe dollarit, ndërsa në tregjet ndërkombëtare nafta e papërpunuar e nisi javën me një rritje të lehtë të çmimit për fuqi, pas vendimit të Arabisë Saudite, furnizuesi të dytë më kryesor të Kinës me naftë për të reduktuar eksportet drejt këtij vendi. Ky vendim bëri që çmimi i naftës në bursat e Teksasit dhe Londrës të rritet me deri 1%, duke arritur respektivisht në 77.7 dhe 80.3 dollar për fuqi. Kreu i demokratëve Sali Berisha ka lëshuar akuza të tjera ndaj kryeministrit Edi Rama për çështjen e pronave në Buno. Hajduti Edvin Gjipea. Sali Berisha ka vijuar me akuzat për kryeministrin Edi Rama lidhur me pronat e familjes së tij në zonën e Vunojt, që opozita pretendon se janë grabitur. Faktin që Rama nuk publikoi dokumenta zyrtar në përgjigjen publike për akuzat e opozitës, Berisha e cilëson si provë se kryeministri po gënjen. Edi Gjipea nuk paraqiti dot hartën. Ai me heshtje ti pranoj se ka mashtur publikisht shqiptarë. Krye demokrati ka drejtuar 7 pyetje kryeministrit, cilat synojnë të provojnë se është ushtruar presion ndaj drejtuesve të agjencisë së trajtimit pronave, pasi kanë refuzuar sipas Berishës të regjistrojnë pronën e familjes së Edi Ramës. A ke bërë presion mbi Artan Lamën që vendim në refuzimit nga ATP të kërkesës të nënës tuaj të ndjerë dhe kushërive të saj të mos zbardhej me qëllim që të fshiheshin arsyet e refuzimit? Berisha akuzon Ramën se ka ndryshuar dy ligje për pronat dhe ka nxjerrë 7 vendime të Këshillit Ministrave në mënyrë që të përfitojë prona nga të afërmit e tij. Por vetë kryeministri në reagimin e javës shkuar tha se çështja për këtë pronë të trashëguar nga gjyshi i tij pretendet të shqyrtohet nga gjykata dhe se ai vetë ka hequr dorë nga çdo lloj trashëgimie. Në reagimin e tij Rama rreshtoi të gjithë procedurën në kadastër dhe në gjykatë që të 11 trashëgimtarët, mes të cilëve dhe vëllai i tij, kanë ndjekur për një pronë që ai thotë se është 22 hektar pyll dhe kullota shumë larg Bregdetit. Rama lajmëroi se do të padisë për shpifje e Partinë Demokratike, ndërsa deklaroi se të përfshirë në montimin e këtyre akuzave janë dhe qarqje ekstremiste greke. Grupi i deputetëve demokrat ka dorëzuar në SPAK një padi penale për zëvendës kryeministren Belinda Balluku. Ata pretendojnë se gjatë prokurimit të tunelit Llogaraz, Balluku kishte paracaktuar fituesin duke i shkaktuar një dëm ekonomik buxhetit të shtetit në vlerën e 30 milion eurove. Demokratët thonë se kostot janë fryrë në mënyrë që parat të shkojnë në llogarinë e një kompanie turke, e cila në kallëzim thuhet se nuk ka bërë asnjë punim. Vrasja e një 42 vjeçari në Pogradec e raportuar fillimisht si aksidentale u arrit të zbardhej fal kamerave të sigurisë në vendin e ngjarjes.
Pamjet e kamerave të sigurisë ndihmuan policinë në zbardhjen e vrasjes së 42 vjeçarit Egli Broga në Pogradec, ngjarje e cila fillimisht u raportua si aksidentale. Një prej pamjeve të administruara nga grupi hetimor është edhe kjo video e fiksuar në afërsitë të vendit të ngjarjes. Në të shfaqet viktima pak minuta përpara se të dhunohej. Ngjarja ndodhi në ambientet e një bar kafeje në lagjën numër 1, ku viktima pas një konflikti për motimeve të dobta u godit nga 29 vjeçari Denis Meçe. Plagët e shkaktuara i kushtuan jetën 42 vjeçarit që sapo kishte dalë nga puna. Policia ka lëvizur shumë vonë, e kanë vrarë dhe e kanë masakruar në mes të rrugës. Në tuf, e kanë hedhur në rrugë, e kanë braktisur, e kanë lënë. Ka gjetur djalë të zestim të rrethuar me njerëz, merr ambulancën, zhvonuar ambulanca gjysmore. Krahas autorit janë vënë në pranga dhe tre persona të tjerë, të cilët kanë qenë dëshmitar në atë ngjarje, por nuk kanë kallëzuar në polici. Sa i takon veprimeve të kryera nga uniformat blu, të cilët fillimisht e raportuan ngjarjen si aksidentale e më pas si vrasje, kryepolici Muhamet Rumbullaku ka urdhëruar një hetim të procedurave të ndjekura për zbardhjen e saj. Dy të rinj janë arrestuar nga policia e Tiranës pasi akuzohen se i hoqin lirin duke mbajtur peng një 22 vjeçar në makinë. Sipas hetimeve, shkak për regjistrimin e kësaj ngjarje u bë një përplasje automjetesh. Të arrestuarit e kanë nosur 22 vjeçarin për t'i marrë para, por një denoncim vurin lëvizje policinë e Tiranës. Dy punonjës të bagazheve në aeroportin e Rinasit janë vënë në akuzë si autor të vjedhjes së sendeve me vlerë nga bagazhet e pasagjerëve. Njëri prej tyre është vënë në pranga nga policia, ndërsa tjetri do të jetë në gjendje të lirë. Zbulimi i tyre u bë pas një hetimi të komisariatit të Rinasit, të cilët kapën në flagrancë njërin prej punonjësve teksa fshit e bijuteri të dyshuara të vjedhura nga bagazhet e pasagjerëve. Nga kontrollet e kryera tek dhoma e tyre u gjetën 1250 euro dhe bijuteri të tjera. Misioni i KFOR-it në Kosovë shprehet se çdo vendim për hapjen e urës hibrid duhet të jetë pjesë e dialogut mes Prishtinës dhe Beogradit të ndërmjetësuar nga Bashkimi Evropian. Të martën pritet të publikohet raporti mbi kapacitetin mbajtës të urës mbi lumin Ibër në Mitrovicë, pasi javën e kaluar është bërë testimi me kamion të ngarkuar rënd. Ndërkohë të hënën kanë vazhduar punimet për rregullimin e hapësirave në urë. Njësit e KFOR-it, konkretisht karabinierët italian që gjithmonë qëndrojnë në këtë vend, kanë vëzhguar situatën. Ky mision konsideron se çdo veprim në lidhje me hapjen e urës mbi lumin Ibër duhet të merret në kuadër të dialogut në Bruksel. Qëndrimi ynë për këtë çështje ka qenë i qartë, transparent dhe konsistent gjatë gjithë kohës. Çdo vendim në lidhje me hapjen e urës kryesore mbi lumin Ibër duhet të merret në kuadër të dialogut të ndërmjetësuar nga Bashkimi Evropian mes Beogradit dhe Prishtinës, të cilin ne e mbështesim plotësisht. Kurrë nuk do të spekulojmë për ndonjë skenar hipotetik. Hapje në urës e kanë kundështuar Shobaja dhe Beja, duke e cilësuar vendim të njanshëm të qeverisë. Ura kryesore mbi lumin Ibër që ndanë Mitrovicën e Veriut dhe të jugët, aktualisht është hapur për këmbësor, por jo edhe për makina. Përparimi i pandalshëm i trupave të Ukrainës 30 kilometra në brëndësi të Rusisë ka sjellë për herë të parë edhe reagimin e presidentit rus Putin. Ai tha dhe u zotua se do t'i nxjerrë jashtë Rusisë trupat ukrainase, duke akuzuar Kievin se po synon destabilizimin politik të vendit. Në ditën e 7 të luftimeve brenda territorit rus, ku trupat ukrainas kanë përparuar 30 kilometra në rajonin e Kurskut dhe të Belgorodit, presidenti Vladimir Putin mblodhi guvernatorët e zonave kufitare për t'u njohur me situatën. Në videokonferencën me Putin, guvernatori i rajonit Kursk të Rusisë tha se Ukraina kontrollon 28 vendbanime ruse në provincën kufitare, ndërsa mendohet se 121.000 civil rus janë evakuuar. Ndërsa presidenti Vladimir Putin tha se Ukraina e ndihmuar nga aleatët e saj perëndimor synon të destabilizoj Rusinë dhe se do të marrin përgjigje të denjë. Është e qartë që armiku do tentoj të destabilizoj situatën në zonën kufitare duke tentuar të destabilizoj situatën politike të shtetit tonë. Armiku me siguri do të marrë një përgjigje të denjë duke i nxjerrë jashtë kufirit. Pa dyshim, objektivat tona do të arrihen.
Rusët po përpiqen të shmangin marrjen nën kontroll nga Ukraina si të centralit bërthamor të Kurskut, që mund të shihet si një kundërpesh për atë të Zaporizhjas, që rusët u morën ukrainasve kur nisën luftën para 2 vitesh e gjysmë në Ukrainë. Rusët thanë se ukrainasit sulmuan trupat rusë që kanë nën kontroll centralin. Zjarri i rënë në central sipas autoriteteve ruse u shua. Shtetet e Bashkuara të Amerikës po përgatiten për të mbrojtur Izraelin në rast të një sulmi nga Irani. Washingtoni vënë në lëvizje forcat detare amerikane për të mbrojtur Izraelin nga sulmi i pritshëm hakmarrës i Iranit për vrasjen e liderit të Hamasit Ismail Haniyeh. Sekretari amerikan i mbrojtjes Lloyd Austin lëshoi këtë urdhër për afrimin e në ndërtesës me energji bërthamore Georgia pranë ujrave të rajonit të lindjes së mesme. Në ndërtesja ka aftësi goditëse me raketa që komandohen nga distancë për goditje më të saktë të objektivave. Kjo në ndërtesë ndodhet në urat e mesdheut, ndërsa publikimi i këtij urdhri është një gjë e rrallë, pasi zakonisht lëvizjet e forcave amerikane mbahen sekret. Ajo dërgohet për të shoqëruar aeroplan bajt Abraham Lincoln, që po ashtu është ngarkuar me mision në mbrojtje të Izraelit. Izraeli dhe aleati i tij i madh, Shtetet e Bashkuara, besojnë se kundërpërgjigja hakmarrëse e Iranit do të jetë nëpër masat e asaj të 14 prillit me 350 raketa e dron drejt territorit të Izraelit, të cilat u shkatëruan në ajër, por në dallim nga ajo kohë kur sulmi ishte i paralajmëruar dhe u konsiderua një demonstrim force i Iranit, këtë herë pritet të jetë më serioz. Këtu u përfunduam këtë edicion lajmesh. Zonja dhe zotërinj, ju faleminderit për vëmendjen. Mirupafshim.